Gjatë sezonit turistik në Ulqin keni pasur mundësinë të ndiqni një parad jo të zakonshme, po e quaj unë makinash. Në fakt, për të folur pikrisht për këtë parad, old timer, ne do t'jemi me miqtan të televizionit ton nga Ulqini, do t'jemi pikrisht me zotin Fuat Haxhibeti, drejtor i organizatës së turizmit të Ulqinit. Faleminderit zoti Haxhibeti që jeni në studion ton. Faleminderit edhe juve. Dhe me zotin Dasho Draga, kryetar i klubit të old timer Ulqin. E sakt. Faleminderit edhe ju zoti Draga që jeni në studion ton. Fakt, për herë për të herë të parë, por shpresojmë që do të vazhdojmë bashkëpunimet tona, ashtu siç ndoshta bashkëpunimi në turizëm Shkodër-Ulqin. Do flasim patjetër në lidhje me këto gjëra. Zoti Haxhibeti, duke qenë se ju jeni edhe përfaqësues institucioneve shtetërore, do doja ta nisja nga ju. Në fakt Star Plus ka transmetuar këtë aktivitet, edhe teleshikuesit kanë pasur mundësi ta ndjekin, por ndoshta nga ju do donim të dinim pse pikrisht e përkrahet këtë lloj aktiviteti. Po pa tjetër, ne si organizata turistike e Ulqinit, pra si institucion që ne ka themelu bashkësia e Ulqinit, apo komuna, si e thrasim këna, e ka pa të arsyshme dhe kemi pas një interes faktikisht, sepse me këtë manifestim, një farë mënyre përmirësojmë edhe ofertën turistike, sepse duhet ditur se në rivjerën Ulqinit gjatë sezonit turistik, nuk vi vetë njerëz të cilët kanë dëshirë që të rrezikojnë e të lajnë në plazhat të bukura, cilat i ka Ulqini, por ka edhe njerëz të cilët kanë afinitet edhe hobi të ndryshme, qoftë aktivitetet sportive në det, domethënë në ujë, dhe ndër të tjerat edhe njerëz të cilët merrem që kanë dëshirë që të shohin makina apo vetura të moshme të cilat janë shumë të moshme. Kështu që si organizatë turistike faktikisht për çdo vjet e përkrahim, nuk janë mjete shumë të mëdha, mirë po, pa tjetër është mesajë me rëndësi se që t'i japim një korajo edhe një vullnet edhe organizatore, sepse ata nuk e ka një organizim të cilit prunë fitim pruse, por ishë një aktivitet ma te për hobi dhe kurse neve në animonë si bërësi edhe ekonomisë të turizmi të Ulqini që të përmirësojmë një farmënyre ofertin turistikë. Zoti Draga, ju e njihni më në brëndësi këtë lloj aktiviteti. Si lindi kjo ide? Pse pikrisht një parad me makina të vjetra, që datojnë ndoshta që nga 1920-a, nëse zgabohem? Ka dhe me heret. Po, klubi Ultimerve Ulqin një nga Ulqini, aktivitetin e vete ka në dy komune, në fakt, se përshin dy komune Ulqinin edhe Tivarin, po mes selin e Ulqin. Drejta ne keni bërë nën manifestime, rrjesht, manifestime cilat bashkësia e gazetarëve të Malizi me 2009 i dha edhe çmim, si manifestimi i atraksionit turistik më i madh në Malizi për vitin 2009, edhe kemi pas sukses, sidomos bashkëpunimin tonë si me bizneset ndryshme nga Ulqini, edhe më gjatë në Malizi, edhe me institucionet shtetënore, si është Komuna e Ulqinit, Organizata Turistike, edhe Organizata Turistike Nacionale e Malizi. Kurse sa i përket ministrive tjera që kanë dhënë një ndihmë logjistike, është Ministria e Brendshme, Ministria e Transporteve, edhe disa institucione tjera sekundare që e kanë dhënë një mesër vetë këtë aspekt. Është një aktivitet i cili realizohet për të nëntin vit, pra po tentohet të rikthehet në një traditë përvitshme? Po tash të vesh ishja në traditë. Ulqini është i vetmi qytet në Ulqin që e ka një manifestim të këtij lloji. Po mendoj me status ndërkombëtar se ka aktivitete edhe në 2-3 qytete të tjera që janë pak a shumë kështu një ditore apo 2-3 orëshe, po kështu manifestim me këtë rang, me këtë nivel, mohat vetëm në Ulqin, se nuk është pak e vogël e punë se ambasada amerikane është shumë herë prezente. Edhe institucionet e shtetit, edhe institucionet lokale. Për posë që e ka ndonë nime në vetë financiarisht, atët përkrahin edhe moralisht. Edhe me prezencen e tyre. Si që ndronë organizimi? Pra si mblidhen këto makina deri në momentin e ekspozimit? Organizimi, që ndonë kështu se unë në që njëm e vetëmi, kam edhe një ndimë që në temë, i cili përfajsan komunën e Tivarit, po ne të dy bashkëpunojmë ma te përsaj për këtë terenit, ne shkom në për teren, po mëndojnë në për Serbi, në për Kosovë, në Hungari, si ishe herën e fundit në Bosnje, për ti siguru të veturat vjetra, sepse
sepse ne keni jeni një destinacion shumë lartë, që është pak problem që të koordinohen gjithë që të vinë një pikë, por ja arrim qëllimin që mbi mbledh prej 20 deri në 32 vetura më të shumta që kanë mbledh deri tashti. Kandidatur nga viti 1914, që ka kanë një forte, makina parë serike që është mbajt deri në vitin 69 apo vitin 70 deri me 30 dhjetor 70 ku ligji që është në përfundim e sipër në Malzi do t'i përfaqësoj. Jam familjar vetë persona individ konkret që i ruajnë në shtëpitë e tyre si ruajnë këto makina. Po janë njerëz që i ruajnë me fanatizëm, disa i kanë si trashëgimi, disa i kanë si hobi, por thjesht janë apasionat veçantë që nuk kanë pretendime tjera, njëtë vetëm kanë hobi all time. Kanë këtë lloj hobi. Ndërkohë zoti Xhibeti, ju thatë se kishit një arsye për ta përkrahur, pikrisht si atraksion turistik, aq më tepër që realizohet gjatë sezonit kur pushuesit janë të shumtë në plazhet e Ulqinit. Po, dha rezultat, ja vlente të përkrahje një aktivitet tillë? Dhe a do vazhdoni ta përkrahni patjetër? Po, duke pa vullnetin të cilët kanë organizatorët, me siguri kemi për krah, mirë po pa tjetër, e vërtet është sepse ajo aktivitet mbahet në vrullin e sezonit turistik, dhe kemi problem paksa sa i përket organizimit trafikut kërësish, mirë pa tjetër ajo mbahet gjatë ditës, pra nuk janë orët e vonet e natës ku kemi një fluksë më atë për në pjesën urbane të qytetit, kur vinë të musafirët e cilët janë faktikisht në plash, dhe pa tjetër këtë aktivitet të shikojmë që sepse ne edhe në panajire të paraqesim, sepse këtë tradicionalisht mbahet ka fundi i korrikut e fillimi i gushtit. Kështu që në panajire të ndryshme gjatë dimrit, pra kur prezentojmë ofertën turistike, një ndër tjera, pra përveç sportit ekstrem në të jetë, nuje kemi edhe oldtimerat, kesh faktikisht një ndim e turizmit. Edhe pse nuk ka një kapacitet të madhë të njerëzve të cilë vim vetëm për te, por sa do që vinja, ato ishë një aktivitet edhe gjdo njeri ishë fundit edhe ne të cilët nuk jena, ndoshtë ta dashamir të ti hobi, kur i shofi janë ta makina, atër fitohi një farë vullnetit edhe një përvoj të re. Sa i takon në pjesës bashkëpunimit me që nërët vazhdueshme është një interes bashkëpunimi me Shkodrës e Ulqinit, a do i shojmë old timerat në Shkodrë? Sa i përket pjesës institucionale, sa i përket pa tjetër organizatorët kam i pas për krahin, sepse shumë malit e kemi ne si organ shtetëror, institucion shtetëror, faktikisht që ti krymë ata procedurat, kurse pjesën tjetër me siguri kontaktet cilët ka një ata me Shkodrën edhe me ata të cilët merej me atë në Shkodrën. Pa tjetër organizatorët, flasim kuadrë institucionale. Pjesën e asaj, sa i përket kufinit edhe pjesëve tjera, me siguri sepse kemi një bashkëpunim gjatë sezonit turistikë, si dhe mos kemi me organet e kufinit, kur sepse na vinë fundit shumica musafire na vinë nga pjesa e Sukubinës, pra në rivjere në Mqinit, kemi edhe pjesën tjetër që vinë nga Dubrovniku, ka Herceg-Novi, dhe pa tjetër do t'i rrimë mrapa, mirë po pjesën kresore organizative i takën atyre, faktikisht në pjesën financiare një farënyre plëtsomni. Do kalujmë sërish të old timerat, por do të shfrytëzojmë momentin me që ju, zoti Xhibeti, edhe në studion ton, për të na treguar se si ishte ky sezon turistik i Ulqinit, sezoni 2016. Sa i përket sezoni 2016, mund të themi se në krahasim me vitin e kaluar me ty janë adiket, pak ma me përqindje kemi. Si ka qënë frekuentimi? Po, nëse e da me periuda, dhe thanë, qeshori ka qenë pak ma i dopt, mirë po kuriku dhe gushti, për është sepse ka qenë edhe temperaturët, ka pas rrishje, mirë po mund të thomë se Ulqini i qyteti ma i madhë bregdetar më alinëzi gjatë sezonit turistik, ne kemi mbi 100.000 turista gjatë një ditet të cilët vizitojnë, faktikisht mund të bashkojnë Budven edhe Tivarin bashkë edhe nuk e ka një numër të musafirëve apo turistve të cilët e vizitojnë, një bashki, mirë po pa tjetër saj përket paracitjes turistve, taksave të banimit, ata cila me mjetet të cilet finansohet faktikisht propaganda turistike, atë mund që të kemi rezultate shumë matë mira, mirë po të knashën jemi një farë mënyre, sepse do t'i plëtsoj me ta mjetet që jam mbledhë gjatë sezonit turistik, do t'i plëtsoj me nevojët tona për prezentimin e turizmit të rivjerës Ulqinit të për shtetet evropiane apo panajret të ndryshme të potës.
Ka pasur rritje këtë vit të turistëve nga zona e Europës dhe zona e Bashkimit Evropian? Kemi pas rritje sidomos nga pjesa e Evropës Qendrore, pra duke falendëruar edhe çmimeve sepse janë çmimet më të pranueshme. Më të pranueshme në krahasim me Kroacinë. Dhe duke ditur e situatën në Turqi, pra sa i përket Polonisë, Çekisë, Slovakisë dhe Hungarisë, aty kemi pas një rritje shumë të madhe. Sa i përket tregut gjerman, ne kemi turist nga Gjermania, mirë po, me tagra Gjermania, mirë po ata janë shumica diaspora, pra pjesa balkanike cila punen në Gjermani dhe shpresojmë se aty e kemi koncentrimin edhe faktikisht si bashkësi edhe jemi të orientum që të shikom tregun Gjermani që ka qenë tradicionalisht vizitu si i Rivjerës e Ulqinit që të këthem faktikisht. Turistët shqiptar janë turistë mirë? Çdo turist është i mirë i cili vjen dhe na viziton, pa tjetër s'mund të bëjmë ndallime, por pa tjetër turista shqiptar kur vjen në Ulqin ka shumë më lehtë sepse se sa të shkojnë në Budve edhe në Erceg-Novi, me siguri janë shumë më të pritur, fundit edhe gjuhën e kanë të njëjtë, kështu që shumë më mirë, me siguri ata kalojnë shumë më mirë këna se sa në qytete tjera, kurse për ne çdo turist është i njëjtë. Aktivitetet të tjera që ka mbështetur institucioni juaj përveç Old Timer, cila kanë qënë që ndoshta dhe avlen t'i përmëndim? Po, duke ditur se jemi në fund të mujit shtator, pra faktikisht kur fillan e sezona duke u zoglu, mund të themi se gjatë shtatorit normalisht organizatet turistike për krahjen edhe ndihmën edhe pushtetit lokal, pra kryetarit Cumu, faktikisht kemi pas, gjatë shtatorit kemi pas 5 manifestime, sot fillojnë këy i fundit për shtator, pra kemi seminarin mbi kalane e Ulqinit, sepse janë duke u bërë përpjekje si edhe kalaj e Ulqinit të hyjë në UNESCO dhe ta shpallë kandidimin e vetë. Në që fazë të arritjes kësaj pike është pra tyres në UNESCO? Pa, faktikisht nëse shikojmë me faza, në fazë të mesme, pra një gjithë rrugës, pa tjetër da jemi duke bërë projektet edhe faktikisht ma te për me mënyrën organizative. Lobimi është bërë një farë mënyre, mirë po da kohë, da dhe përmirësime, da dhe investime normalisht, dhe investime disa të cilët janë maset nevojshme për rësysi, sepse ne kalaja Ulqinit ish një ndër tradhët kalaja ku banoj njëst, pra nuk ish vetëm një teritori i mbyllun edhe ku paraqitet një ofertë turistika apo kulturore apo historike. Mund të thëjë, në kalat Ulqinit jetohet, pra ka banorë të cilët dhe pa tjetër... Kjo karakteristik ka penguar rrugën drejtë UNESCO-s, apo... Në një farë mënyre nuk ka pengu, mirë po në anën tjetër ka disa, jo mjetët shumë të mlaja, nuk duhen shumë mjetët të mlaja, ku duhet që të përmërsojnë disa pjesë apo disa objekte të cilët i shurzojnë banorët e kalasë. Kurse sa i përket pjesës tjetër historike, ajo paka shumë duke ditur se ishë ndërtu pas termetit, ishë sanu, gjithësish është sanu pas termetit, pra në vitet 84, aja pjesë ishë në gjendje të mirë. Duke qënë se ju keni ndikur nga anfër këtë rrugëtimin e Kalas Ulqini drejt UNESCO-s, do t'jetë largët dita kur ta shohim si pjesë pasurisë botërore Kalane Ulqinit? Për mendimin tim, varet... Duke qenë se është më interes edhe për turizmin shqiptar? Po, faktikisht ishë për interes ishë për turizmin shqiptar edhe për çdo banor i komunës e Ulqinit. Mirë po, sa i përket rrugës, pregaditjet janë bërë, mirë po, duhet ishë edhe një pjesë, sepse nuk varet vetëm prej përsisë të Ulqinit apo komunës e Ulqinit, por në varet edhe për institucionet të ndryshme, ato vinë, shkojnë, pra pregaditjet... Faktikisht, ma te për ishpun në lobim se sa në punë konkrete. Punë konkrete që a janë dashë dhe njëtë është në i kemi kërë, si dhe tyra shtëpjake, faktikisht. E përmendur të vazhdueshme këtë bashkëpunimin turistik reciprok mes Shkodrës dhe Ulqini, duke qënë se ne kemi parë se si shumë turist nga Europa, nga qytetet tjera, nga vëndet tjera, vizitojnë Shkodrën, e duke qënë se jemi ka qafër edhe janë dy pika, janë dy atrakcione turistike shumë të rëndësishme për turistët. Atëherë, duke qënë një largësi shumë e vogël, turistët qoftë ata që janë Ulqin vizitojnë edhe Shkodrën, apo qoftë ata që janë Shkodrë vizitojnë edhe Ulqinin. Që ndoshta nuk e di që farë mund të thonë, di që ka më tepër në lidhje me bashkëpunimin
në nivelin lokal apo qendror për turizmin Shkodër dhe Ulqin? Pas ne Ulqini faktikisht sa i përket Shkodrës nuk e shoh Shkodrën si konkurrent, por një farë mënyre si partner komplementar për rritjen e ofertës turistike apo paketit turistik të cilët ofrojmë ne si qytet dhe si komunë. Aktivitetet ka, mirë po pa tjetër mundet shumë më tepër dhe faktikisht institucionet një farë mënyre mund të ndihmojnë sa i përket procedurës, por mas shumë ti pa tjetër tregu edhe ato të cilët merre me turizm, aty duhet që të jetë një farë interesi matë mas, se pa tjetër kur të shove interesin edhe do të ketë edhe rritja saj. Probleme shkufini, gjatë verës, kufini duhet që të jetë, duhet që të kemi edhe dy pika kufitare, sepse... Rallët kilometrike janë nërët vazhdueshme me gjatë sezonit. Pa, ne faktikisht këtë vit ka qenë ma pak dhe ka njëtë se ne, punë të themi, ne konkretisht si organizatë turistike, si bërësi kemi pagu të policë kufitarë, të cilët faktikisht ja kemi pagu ne fjetjen e nëjtonin, saj përket pikës kofitarit së kupinit, që të kemi të ka njësë ma tjepër, të kalonjë sa ma tjepër njësë. Mirë po duhet ditë se pika kofitarit së kupinit që shë projektum për 400.000 vetë në vitë, kurse vetëm vitin 2015 në bivin 2 milion ka në kalu. Po, ka pasur diskutime për bashkëpunimet të tja në mënyrë që të ketë më të i për sportele, për të larguar ato rallet kilometrike, do ishte edhe në të mirë turizmit, pa tjetër? Ajo që të përmisohet, dhe përthanë, duhet që të qine edhe dy pika kofitare, sepse duhet ditur deri në vitin, dhe dhe në para 60 vjetëve ka pas 4 pika kofitare. Kurse sot ka një, fluksi konkretisht diaspora apo prej Ulqinit në jug, të gjithë kalojnë në për Sukobin, kur kthejnë në qytetet atje ku jetojnë dhe ku punojnë gjatë. Do e dhënë sa i përket Evropës Perëndimore, ne kemi kërku edhe dy kufinj, Muqil, dhe më dhënë në Skej edhe në pjesën e Hades, mirë po ka pak stagnime në anën e qeverisë Malitësi, ka edhe nga anën Shqipërisë, parë nga anën qeverisë Malitësi për mëndim tem ka ma tepër, sepse ata pa tjetër e ka intereset tjera që tjetë ma aktiv hani hotit apo pjesë tjera e Malitësi e Mosinkja, kështu që mirë po mos jemi edhe në fushat parazjedhore, shpesojmë se kur të vinë qeveria e re, do të ndihmojë të Qilit. Ka filluar fushata, apo jo, në Ulqin, fushata zgjedhore? Ka filluar, normalisht. Qfar date do jenë zgjedhjet? Me 16 tetor. Pra ka filluar fushata? Subjektet politike ka filluar normalisht. Në si organizatë turistike nuk mund që të përzihemi të sepse kemi mirë po, pa tjetër ka filluar dhe shife se majmë i tijgjët të ndryshme. Êshtë pjese programit të... Përfarsues vetuaj, po i quajmë që zdojnë të flisni shumë për politikën, hapja këture pikave të reja kufitare, pasi për Shkodrën e besoj dhe për qeverin shqiptare, janë me shumë interes, ndoshta rihapja këture pikave. Pa tjetër, shdo parti nacionale shqiptare e ka në programin e vetë bashkëpunimin sa më të mirë me Shqipërinë, sepse fundin populloni është aty, edhe çdo parti, çdo subjekt politik, mirë po sa do të arrijë qëllimet e shpresojmë se pas 16 tetorit, sepse ishë masë e nevojshme. Që kemi edhe një koalicion shqiptarë në Ulqin, le shpresojmë që do të kemi diçka më të mirë edhe për pjesën e Shqipërisë. Duket se nuk dojnë të flisni shumë për politikën, gjithsesi mbetemi tek turizmi edhe tek old timer për të rikthyer bisedës tonë, zoti Draga. Nuk e di çfarë do të na tregoni diçka tjetër në lidhje me këtë paradë, me atë çka është realizuar, cilat janë planet e afërta apo afatgjata në lidhje me këtë lloj parade kaq të veçantë dhe të mirë pritur. Po deri tani ne si organizator jemi shumë të kënaqur se përkët këtyre takimeve që kanë qenë deri tani. Po deri në vitin 2016 po flasim. Për vitin e ardhshëm bileun e patë një bisedë edhe me kryetarin e organizatës turistike të Shkodrës për një bashkëpunim. Me zotin Mema? Po, që vitin e arshëm nga tivari Ulqinit vazhdojmë edhe në Shkodër. Mirë punë, jo të regova ati me njërë teknike si duhet koordinohen punë. Edhe shpenzimet normalisht i zdo qytet, zdo organizat, zdo qytet imlon për vedi, si thënë një qëllë. Ulqini për Ulqin, tivari për tivari dhe Shkodër për Shkodër. Kurse organizimin duhet mu personalisht me gjithë nënkryetarin ose
përfaqësuesin e komunës Tivarit. Ka duhet të shkojë në për shumë qytete, në për shumë shtete të regionit. Megjithëse para asaj datë nga viti nga muaji i maj qershor, I kena edhe një 5-6 takime në region, se bile herën e fundit isha në Novi Sad, herën e fundit në Novi Sad. Kështu që bëjmë takime të ndryshme përpara edhe indirekte, edhe direkte, që të koordinohemi që të bëjmë makina sa më të mira. Qëllimi është me veturat para lugës dytë botërore, që janë makinat më ekskluzive, mundësisht deri në vitin 50-60. Pra në mënyrë të vazhdueshme kjo paradë do sjelli makina të reja, makina tjera që nuk janë parë në paradat më të hershme. Po shumica 50% e veturave nuk janë nga një takim në tjetrin. Pra ndryshojnë. Ndryshojnë se dikush ka destinacione tjera, shkojnë për shembull me të njëjtën datë që ishim në takimin këtu, ishin dy takime në Bosnjë edhe një në Kroaci. Mirë po disa që veç kishin ishin në kontakt me ta në Bosnjë, Po të ndashë që një shtu ishtë oke në punën që nuk mundë me refuzutat Bosnjës edhe kështu që disa dhe kanë ardhë këtu të në nuk kanë shku atje kështu anë asjeldës dhe të që kjo ishtë pak punë pak e fështirë, ishtë pak e fështirë sepse si kur të thotë dikush veturët e 2015 apo 16 e stimulere që një vend ishtë pak shumë e fështirë e jo ma ata që nuk janë levizje. Sepse për marën destinacion bashkë në Ulqin, gjithë dhe të vinë me autotren nga Hungaria, se janë makina shumë vjetra, nuk i lejon rregull të komunikacionit, nuk i lejon me hynë komunikacion, ose do të vinë me karotresa. Ka edhe që vinë edhe gjatë grahjes, por shumica vinë me karotresa dhe në autotren. Ndërko, keni pasur lehtësira, mbështetje nga vetë institucionet, qofshin organizatat apo institucionet shtetërore për t'i arritur këtë organizimi, duke qenë se edhe kalimin pika kufitare duhet të ketë rregullat e tij për këto makina? Sa i përket komunës Ulqinit, si mjet bile bashka qenë prezent edhe ju përfaqësuesit televizorit tuj, për 3-4 orë ishtë blokur komplet plazhi i vogël, me polici normalisht edhe me komunë. Se policia komunale në bashkëpunim me policinë shtetërore, e kam bloku Ulqinin për atë kohë, sepse shumë të lovije madhe, kështu që bonës mi bloku ata, ishtë blokuohemi edhe ne. Dhe bile me 2009 prit nga Serbia, në përmjes drejtorisë policisë, nga Serbia kanë ardhë 5 vetura pa kur farë dokumentacionit, sepse oldtimerat nuk kërkohen si vetura bo me tretë, po kërkohen si relike. E kështu që nuk ka të bëjmë i vetur, ka dalë vetura pa dokumenta. Po është një relike e rallë që i vjen me përcjellën e policisë, në destinacion edhe kthehet me përcjellën e policisë. Në këtë mirë kuptim nuk kena mujtë me gjithë në anë Shqipërisë, sepse ishte fenomeni pa njoftun, edhe thoshin si ka mundësi. Mirë po me Serbia, me Bosnjë edhe me Hungari, ata veç e kishin praktiku këtë punë edhe ma heret, shtu që nuk kishin problem. Besoj që edhe me Shqipëri, me gjithë se Shqipëri është i vetëmi vend në Evropë, që nuk ka takim të oldtimerave, nuk e di arsyen, për fatë keqë, sepse bile mund pyqin edhe në Beograd atje, në gjoshin që të folë Shqipë, edhe thoshin mos jenë përfaqësuesin e Shqipëris. Jo, i thoshin janë përfaqësuesi malit zi, mirë pun pyqin që ka në Shqipëri. Unë i thoshin ka vetura, por mënyrë organizative nuk ka. Nuk organizohet, diçka kështu, sepse nuk e di arsyen, ndoshta është tradita në pyqje, por me gjithë atë, besoj që nëse... Ne kemi traditën e bicikletave, kështu që ndrojmë aty. Nëse sa vitin e arshëm realizohet ai projekt që e kemi nisë, besoj që do të thetë edhe kjo akull edhe në... Në Shqipëri. Duke para të bisedime tuaja, sa optimiste është organizimi këti aktiviteti edhe në Shqipëri vitin e arshëm? Po, unë besoj në diçka që në kur në pyti një gazetarja TV1 Channelit, para 4-5 vjetëve, më tha, a do të nëllin Shqipëri, ha dhe ku do të nëllin? I thashun, nëse nëllën në Malzi në Ulqin, në Shqipëri, atë në Kosovë nëllën Prizren, atëherë dihet që në Shkodër ka vendin. Sepse jo rastësisht në të tre vende, për shembull, duhet nëllën diçka. Në Kroaci nëllën Dubrovnik, nuk nëllën metropole këto punë. Këto punë nëllën në vendet... Qytetë ndoshta më me histori, më... Në vendet më qytetrume. Unë kishëm e kenë masë e knaqën, si kur të arritë e Shkodër, me gjithë se në duhet më koordinu. Edhe gjithë ata probleme që na ata peripeti që na dalin, megjithëse për zgjedhjen e veturave do ta bëj vet. Por unë tham që nëse gjej mirë kuptim, megjithëse drejt tashti fjalët janë shumë të mira. Duke qenë se në Ulqin ka turist nga shumë vende të ndryshme, ka pasur vërtet interes për këtë lloj historie. Po shiqo, ky është një hobi që Do shta, jo vetëm tek persona që kanë hobi këtë gjë, pasi është kuptueshme, po se në përgjithësi. Kishte shumë interes, bile dhe zotria Gjibeti ka qenë prezent atë ditë vetë aty, kur ishte manifestimi, sa të nga kena qëjtë Old Timer Fest, Ulqin 2016,
me një plakat shumë të thjeshtë që e pa dhënë organizata turistike nacionale, pa vënë këto plakata aty në hyjmet lokalit, edhe vetëm një plakat aty ka qenë dy gjuhë shkruame. Nuk mundem të them shumë, por shumë më tepër se sa herë tjera që nuk i zhvon reklamë. Domethënë që njerëzit duhet të informohen që të vinë. E kuptuashme. Nuk e di zoti Axhibeti nëse keni diçka për të shtuar. Jo, shëndes dhe dëshiroj punë të mbarë. Edhe shpresojmë që bashkëpunimi me organizatën tuaj e turizmit të rritet edhe më tej me organizatën e turizmit shkolltor, edhe pse u shohim edhe në vendin tonë aktivitete po kaq të bukura sa old timer. Ndërkohë dhe suksese me fushatën, ndoshta do takohemi sërish në studion tonë. Po tjetër. Por që të flasim për politikën. Ndërkohë zoti Draga nuk e di diçka tjetër në lidhje me aktivitetin, në lidhje me këtë paradë. Po shpresoj që edhe Shkodër do të kyçet në këtë lloj aktivitetit, megjithëse në botën e qytetërimit i thojnë sport borgjes, por për ne është një sport aq i dashur. Edhe një sport që me të vërtet tërheq njerëz që janë apasionant për këtë punë. Kështu që do ta shohim, megjithatë unë do të punoj pa kurfar kursimit, si thoni fjalës, derisa të arrij qëllimin që edhe Shkodra të ketë manifestim të tillë, se me të vërtetë e meriton. Faleminderit. Faleminderit që ishit në studion e Star Plus. Faleminderit edhe juve. Kemi qenë kështu në studio me drejtorin e organizatës së turizmit të Ulqinit, zotin Fuad Haxhibeti, dhe njëkohësisht me kryetarin e klubit të old timerave Ulqinjëm, zotin Dasho Draga. Le të shpresojmë që bashkëpunimi sa i takon turizmit mes Shkodrës e Ulqinit të rritet edhe të shohim edhe në qytetin tonë aktivitete po kaq të bukura. Faleminderit që ishit me ne.